falë vlaj, futëm se ta marrë shikë dhe. A marrëm një foto bashkë ta hetë të profili. Por, por, që a thua? Respekt e të rizotë. Po, po kam i shokën. Ka kjo shokën? Se arroba të thoshën? Cili në? Se i e Fatmir një di? Fatmir kam. Fatmir tu cilë më? Si është se një Fatmir tu cilë? E një ofë, a i shi bje qifteris? Po. A i vetëm të bje qifteris, dhjo vlasha di gjatë jetë ajmë. E ka lidur atë. Ka? Te porta qiftelim. Me qartë. Me qartë e një ka. Nësë ku me të goli, po të të rritë rabjash. Pa me ratë pun ka i mira qifteris, vlo. Aha, në kanë të rëzijaj. A e kanë të rëzijaj, vlo, i bje qifteris, aty ring, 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 ring. Ne stresojmë në erva. E lidhi atë klevisin, ande. Ka lidhi. Klevisin e lidhi. Po prejt njëri, vla? Po. Po prejt njëri? Po prejt daja në pasha. Kush është daja jote? Qimi e, vla. Qimi e? E. Se mos në afretar kur dhije. Jo, ora është. Qimi e i fort i Vlorës, e. Jo, jo, qim tjetër, vla. A, mos është qim tjetër. Thash, mos taj e qimi i fort i Vlorës, vla, e se na futa burga. Da, da, ma qik dansa, ma ti mërë. Mere, hajde, vla, na falë. Uta jo! Alo! Ualo! Ua, Lipçe! Po ku je? Po sa erdha te ke xhamia jam ore për 2 minuta më ke ke shkat te kus babas. I lash lekët në lokale. Ore erdha ore te keqen. Ku je aty ku ulemi ne Perero? E. O erdha te keqen. A. Po ku je o Klevis? Ku je ato ke qendaj u aty ore? Ku je? Ku je ma shpirti im ore? Ku je ma zemra dajnës? Ho sa më e rritë ore ato ke qenë? Po erdha e rritë ore, guaja kilim ato ke qenë sa erdha ore. Po e, ditin e ku rritë do të në atë ke qenë. Hajde ore, qa ke ore, si s'ma zë vëndi ore. Ore, ma se po këshu lokali. Ma ka i kur turi ore, ku je ore? O, ma qok, ku është aj ore, kamarili? Ma do qa ke ore, ku e majnë më ndaj u në këto, qa bënë atë ke qenë? Ma bëj. Çfarë funksioni ti do të më këta? Ora, s'është për ty kjo. Ora, ç'ke ajo? Ja na smëri çfarë? O da jo. Po lëre atë në emin asmëri për vetë. Ç'a na bën kështu skena shumë? Po dëgjo da, ma bëj mua një vot kamerë të bullo. Okej, ja tani. Kamera, ku rini pse? O da jo, ja na smëri këto. Po mirë, mirë se si fusim në probleme ne kemi hallet tona ato keshë. Po prandaj po them rri shëta. Mirë zëmre, da. Ç'a ke ora ato keshë? Të harën kush në qafë? Na ishe ti. Unë isha në Ekuador atë keshë. Edhe në Ekuadorin. Isha me tani në Ekuadorin. Prandaj themi Rinas. Po tani apo tani atë. Atë çalli kjo rre, ulo rre, më thuaj daj, ose çka kjo rre. Ça do pisni? E mora vot ka Red Bull, do pi pak alkol ore se ka. Ka vot ka Red Bull që mjes thua. Ka mecur 3 orë gjys në motor, o Klevis, me ku truri thash mi ka rënë nipit në qafore. Më ka ikur pëtla, i raf, i rashka që drejtorit policisë, i thash më ka bërë gjë nipin, ju hodha në herë të gjithve. Ti do se ka njërës lokal, oda. Ska gjore se dita ku që amun, ore, didja se krenar ti për dajon të ndë, unë ta i reshtoja të gjithë, ore. Po shke, oda, nuk të fusun të jo, të lashet e tu janë të mija, do të keqë. O të shtovë zotë, jo, oda. Ndi, respekt e trujtë zotë. Na falë për qëtësimin, shuqë. Se sa ka ardë dajon, ako e donje. Dajon është shikë këshu. I vullo gjaku. A, të keshë ndarë, vasë me zi prita, ore, qa ke, ore, të keshë, qa ke, ore. A, to jo. Mi që sytë të dhe? Mi që sytë të dhe? Jo, ore, se janë ngërvishtur këtu, ore, zuat më shojnë to, se thonë masani ka ngërëndë një plumë kjo. A, e, se fillojnë dhe, pasë. Fillojnë mere me fjallë të ore, këni nga. Fillojnë jo, ku që ka vodikë. E, titi si janë këta, ore. Gjë shita, ore. A, daj. Kam ju ti Po na i dasën, i thash. A, qa të tha? Sa vjeq jem dhe mua, i thash, 34. Po ti, ishte me vogël se mua. Po, do të martohesht jo? E. Po qa të tha, jo mirë ishte? Po, më mori numri e telefonit. Qa thua, ore? Po, ore, e shpëtova në autobus, ore, pasha. E shpëtove, ore? E shpëtova në autobus, e grabite në autobus, ore. Qa thua? Në arve, ore, pasha. U e të kësha e zëmë, unë i pëshë, a unë mërë që shpëton grapër, a të vdesën për të të. Po të mua e dhe. Si ishte, që e bukur, a? Së me së dik ishte bukur. Qa thuare? Po. Edhe si e njofte, a? E pe ke ngirë fiksim të asa të dhe ti e ke ngu daj, ose si sa i bukur e ti, o ti i merë fëmë ratë në qafore. Aje, në në i dasë më vla. Po si s'do ta bëjmë, o qa bëjmë ti? Si do i vemi babi të. Ku do? Babi të ndërë, i frasun ore, qa keti, i them unë motrët, hapi... Se është keq me mundje në herë. A i është i keq, a i e nuk merë vesh, a i e vla... Me ty jam regullë të kam si shokë, atë a i... A i e bodo merë e mi vesh me të... E i shturin, ava.
Po që fundja ka marrë motrën time për nuse, kur erdhja i kërkoj nuse në time, unë si thash gjyslafi, jo. Po. Qa bënti? Erdi në mes të Vlorës e kemi mbajtur si pashaur atë. Po, fatmirin, si ti themun ati, jo. Fatmirin e kemi tonin, ore, ka mikun timun, ore. Do t'a gjemo, do t'i them, ore, do martohet Nipqa, qa bënti, la. Do festoj gjithë Vlora, gjithë Shqiptaria, ore, qa bënti. Da qëm lungomare. Si do t'a qëm në lungomare, do vemi bashkë të shpia tani dhe do t'i qëm fjallë, lëre se fol, la fos daja me to. A i do thot, pra, të qova në Vlorë rundi për të bërë shkollën, për të njotën... Po s'ka gjore në Vlorë të mora umë, se s'do rishti nga gjyshja nga gjyshjo. Jo. Do vish, ore, bërë shkollën e Marinës, se bërë... Po dasmë, kur zoma bagoj dasmë? Dasmë, në... Po. Qa thua, ore? Qa ke në syri këtë ti? Po, dy një plumbi vogël u gërvisht a ande, ore, në që mdojdi njërit një atentat në Ekuador, ore. Qa thua? I shpëtova njërit më gërvisht i plumbi, po s'ka gjë më t'keqe ndajva, se jena mësuar me këto gjëra. Në dërgojnë aji në këta qera të dyti? Qera ti kam dërguar unë, re, dole në priti, kam le në Belgjik për momentin, no. A sa shu janë punët, po të gjo dajon të ashti. Sa tjetë gjaj dajua jo të e gjallë, jo dasëm, po 7 dasma brënda një dasme si ke për të bërë. Si dja bimba njërë, vla? Për leket mos e vrit mënde, Fatmirin dhe motrën ti me shkoj frasim unë, tani direkte. Hajde me dajon ta të hypim në motor. Të ma qanë, jep, jo ore qa leke shore. Ja se dja punë ose e kam e një e kam në. Lëre aty në banak aty. Ja shuar se ka në dhe... Po, do da, ja në asë një të avla. Vla. Ka për kokë ti me jore, ore vla që ato, klevis qenët, ma koska shantë, ka për kokë ti me jo, vlaj. Shumë falimderi, vla, respekte. Respekte, shumë falimderi, vla, jetë në rrugë. Kur të iki, dhe ti bitë fala Fatmirit. Shumë falimderi, vaj, shumë falimderi. Edhe thuj ma qiftelin, thuj bolle masën, a bane bajat, thuj vaj, a marat keshën. Djeri më rrallë, thuj e se nga bezdisë. Po pse ma shana, vaj, do të fute shërë me mundi? Po jo, vaj, është i mija, ma pak thuj qiftelin, së vaj, thuj. Po le të piqati, do t'i... Thuj të zotë. Pak letja. U në kërru në të numë që ta kova, shumë falimderi. Hajde Klevis, hajde të hypim në motor. Hajde shife ç'a motori ka marrë dalla. Jo, dala. Jo, sipim motor me ty na çaj. Ora, hajde, ora s'do hypësh ti në motor me mua, ora. Ç'a bën ti? Jo, valla ti bën. Ora do hypësh në motor ti, ta shti me mua. Ora hyp po të kesh se si jap shpejt. Sipim motor them valla. Ora, hajde, ora, hyp në motor me mua. Mos ik shpejt, valla, dalë mos ik shpejt valla. Hyp në motor me dajun tënd, ora. Mos ik shpejt valla. E, o ta jo ka marrë tim para. Wow! Ora mos ik me. Që që ratare, apsytore! Në më duka, dhe një zitë fondi modin e dhe! Në tajo! Në hodin! Ajdore, se s'ka gjore, se s'ka gjore! Po, hajde, o të keqen, bo, hajde! Në rapër dasë, i që se blej motor tjetër! Hajde ose një të gërbisht e të vogël kërë. Po në dhrave e shatë. Jemi mësuar në metore. Ke pirë vot nga Red Bull dhe jemi. Po qa, bëndim ka kapur adrenalina e Ekuadorit. I prisë jemi këtë djerë. Ta shi e diti që mos të vëhet në tension motra ime. Ta si lejmi mirë. Shumë më vë në oke djallë, maj gru. A njës për djallë që djallë. Shto e hapa dhe janë, shto hapa dhe janë e bi, shto. Tre ditë mojë gjithë. Po ku je mojë qupë? Doja. Ku je mojë mbese? Shje? Ka ardhën doja, si jore? Po ku je mojë motra ime? Kena marë motra e ka dojë. Ku je mojë motra ime? Shje? Si s'më kërën e mjë në video, mojë të marë është da. Në zanë, në fundë, në shpe. Po ku je mojë motra ime? Dhe ka mirë ditë, jopin dojë në aje. Po motra është të motra. Haule, ku je mojë mik? Vaj, ku je mojë mik? Po keni vitë që s'ke arë mojë mik? Ka marë, se kam pasu gjithë anë të në deo. Se ne s'kemi punë, me shtike ku. Hajde mik, hajde. Kam i më betë për temë. Ti më ke marrë motra nëse të regurat. Uuuu, që të kërëho më vlo? U vrava qike, se ishte kësh, dajua me motorën. O pak, o pak. Prat ma ke marrë djallin motor? Nuk ka gjore, nuk ka gjë. Hajde vlo, hajde. O, daje. Nuk e gjenë gjë burin. Jem zuti, bam sot, bam nesër, unë këtë djallë kam marrë vlo. Kam me kime të vlo. Kam thanë më sytë me daje motor shkërin. Po daje është një shmet, më babi. O, babi, është një shmet, më babi. Ka pirë vot ka Red Bull, daje. Sa më shumë të vritesh, aq më i fortë të bësh. Po, po. A shaf më gjë. A do uluni ato? A do morm shaf këtu? Po sa më kishte marrë madh. Nuk ta gjen, more, nuk ta gjen po pa. Ju kam sjell miell nga Ekuadori, arusha, çokoladë për mbesën. Të gjitha i keni këtu çokoladat më të mira. Ne jashtë me zonë më daj. Po si? Po çfarë bën ti për ju në kokon? Mirë ato keqë.
Si janë nga shtëpia. Ja them unë. Po do ti që nga vrar më vash si. Unë kam mësuar me të vrarë auto keqë, na kam marrë edhe 197 orë, ç'a bën ti? Po ka marrë jeta mos më mend ç'a djali. Jo, unë bin e dua. Unë kam kët dritë syr, po mundohem inshallah, po po gjena e nusa e marton se ka afrin nga shtëpia kët djali, kam ti më motor shtrim. U ban, na çojnë çoni këy. Po ç'a deshën çoni? Po ç'a deshën? Na çojnë atje te lokali. Filloja atje gërë, atë jam në asmërija. Ore, se të marohen. Masish ataj lokali që kanë bërë vrasët kote e fundit? Jo, ore, jo, qa bënd të ishin në një lokal atë që kanë njërë. Po, së babi sa atje. Jo, ore, ishin, po më i motër. Ku e dërgën djallin të? Më faloj motër. E kam në vetë një. E kam në majrat.